Përshëndetje fëmijë dhe mirë se vini në një tjetër episod emocionues të programit fluturues të fëmijëve. Sot ne po zhytemi në botën magjepsëse të taekwondos, një art luftarak që ndërton forcë, shkathësi, disiplinë dhe respekt. Po më tregon mua e të gjithë fëmijëve që na ndjekin se çfarë është sporti taekwondos. Sport në origjinën e kanë në Kore, arti mbrojtjes. Edhe është sport luftarak. Po. Taekwondo është një art marcial korean që ndërthur teknikat luftarake, vetëmbrojtjen, sportin, stërvitjen dhe filozofinë. Emri Taekwondo vjen nga fjalët koreane tae për të goditur ose goditur me këmp, kwon për të goditur ose shkatëruar me dorë dhe do, mënyrë ose metod. Pra, Taekwondo do të thotë teknika të këmbës dhe grushtit. Taekwondo i ka rënjët në artet marciale të lashta koreane, por zyrtarisht u emërua dhe u zhvillua në mesin e shekullit 20. Ai u bë një sport zyrtar olimpik në vitin 2000, duke treguar popularitetin e tij global dhe nevojën për ta praktikuar atë. Kur praktikojnë taekwondon, studentët veshin një uniform të quajtur dobok. Doboku është zakonisht i bardhë dhe përfason pastërtin dhe fillimin e një udhëtimi. I lidhur rreth belit është një rrip i quajtur di, i cili vjen nga ngjyra të ndryshme për të treguar eksperiencën e studentit. Filluam klasën tonë të taekwondos me disa ushtrime të lehta për të ngrohur. Shtrirja, vrapimi dhe stërvitjet bazë na përgatitën për aktivitetet në vazhdim. Pasi u ngrohëm, u futëm në magjinë e taekwondos. Gjatë klasës takova disa fëmijë të mahnitshëm dhe të talentuar që e duan sportin. Ata na treguan teknika të ndryshme, nga goditjet e fuqishme deri te goditjet precize me dorë. Këta fëmijë kanë vite që praktikojnë taekwondon dhe përkushtimi i tyre shkëlqen. Ata gjithashtu marrin pjesë në gara dhe ndan përvojat e tyre me ne, duke përshkruar emocionet dhe sfidat e konkurimit. Historitë e tyre ishin frymëzuese dhe treguan se me punë dhe vendosmëri mund të arrish gjëra të mëdha. A më tregon si quhesh? Melik Fazliu. Melik Fazliu. Mund kanë tregu që ti ke qenë në kampionatin e Kosovës edhe ke zënë vendin e parë. A më tregon pak se si ka qenë eksperienca jote aty? A ke pas frikë, a ke pas stres dhe si arrite deri te fitoria? Tashti, s'kom pa të frikë, veç emocione. Emocione, dhe që ke menagju e emocioni, qka i ke thonë vetës? Dhe që kom thonë vetës fitë. Fito, edhe ke fitu. Më trego pak se, që sa ke fillu të ushtrash taekwondo? Gati që një vetë. Më trego se qëfar të ka përgjyte taekwondo që ke thonë, unë përdu të vazhdoj, të ushtroj? Si sport, unë ka përgjyte, dhe momi unë ka thonë me ushtru. Me ushtru. Qëfar të ka bërë ty më shumë të përshtypje? Të ka bërë përshtypje veshja, mënyra e ushtrimeve? Veshja, ushtrime, mënyrave e ushtrimeve. Po më tregon mua se qëfar na tregojnë këta breza që i kemi të vendosurat e kimonet? Sa je i fur tregon? Po më tregon me rath para këti cilat breza i ke pas? Para këtina dë bordin e kom po, tani veç që të atë verdhin. Edhe këto atë verdhin. Cili është breze ose titulli më i lartë që mundesh me e marrë të artet marciale? Ziu. Zi. Edhe asynon ti me e marrë brezën e zi? Sa gjatë duhet të ushtrosh me mbritërja të? Një 5 vjetë po. E dëshiron ti të bëhesh master i këti sporti, apo dëshiron me bëti qka tjetër? Master i këti në sporti. Qëfar mesajji ke për gjithë fëmijët tjerë që në ndjekin eve në këtë vë? Qëfar i udhëzon atate? Qoftë për taekwondo ose për ndo një sport tjetër? Të mirë në zëma shumë e sport. Së të përqen të në armë këtu? Që më bu e furt. A më tregoni që sa vini ju këtu? Sa vini që një vjetë. E qëka ju ka përqy që keni ju atë? Ma ka përqyshë shumë ështërume dhe ështërume me fëkësar. Bravo! E po më tregoni se cilët breza i keni ju? Unë e bërë. Edhe në bërë. E qëfar duhet bëjmë ne që të marim brezin e verë, brezin e zi? Dhe të nej mirë. Sa i forti. Me tregu sa të fort jene. E si bëhesh i fort? Në të ushtru. Duke ushtru. Dërsa mbyllim episodin e sotëm, mbani mend se taekwondo ka të bëjmë më shumë se sa thjesht forcën fizike.
ka të bëjë me ndërtimin e karakterit, të mësuarit e disiplinës dhe respektimin e të tjerëve. Deri herën tjetër vazhdoni të eksploroni, qëndroni aktiv dhe besoni gjithmonë në magjinë brenda jush.